Liridon, kemi marrë vesh nga burimet të sigurta që në Tiranë ka ardhur ekskluzivisht për shiko kush luan. Dhe me këtë rast ke lën edhe një takim romantik. Takimin e ke lën pas emisionit, ndaje sot me ne në shiko kush luan emrin e bukuroshes ose pije. Ajte Liridon, fol. Liridon tashi. Prokurori dhe këtu marrin shumë pyetjesh. Këtu je. Mund dënosh deri në 3 vit heqje lirie, po s'të duket. Ne ishte para emisionit, ndoshta edhe pas emisionit. Me kë pra? Si ka emrin bukurosh? Pra, para dhe pas. Je. Si para dhe pas? Para gjatë dhe pas emisionit. Me të njëjtën. Po shem jam pak edhe për ti komor. Dakor, na duhet emri. Ka ardhur për mua? Ja, po pi. Po normal që komor për ti. Ah, ndihmoj. E pa parë. Jo, ndihmon. Nuk e ndihmova. Ai ka ardhur për emisionin Shiko kush luan në Tiranë. Me këtë rast ka takuar dhe ndonjë bukuroshe. Kështu morën vesh. Emrin e bukuroshës se si jam unë, mos më takove para emisionit. Ti bukuroshe kështu në fakt, apo? Dhe pas emisionit nuk do të takoj. Unë jam bukuroshe. Në shtëpi jam me lodhur. Kës kës bebi ma bue këtë djalë nga eta me lodhur. Jo. Skuaj më, po pi. Ai zuar. Pi e krejt. Jo eks, eksa? Eks. Po sa zot di fushë. Pi e pi. Bravo. Ecë me pyetjen për Vikenën, nëse je mirë dhe si je dehur. Vikena. Ok, Vikena. Më falë në shumë 2000 litu bashkë kështo që është do të se sam ka gramatika, këse se në po nejse përvaroj. Vikena, si një këngëtare unike në lojnë tëndë, duham të në thush, sot arsyëm sepse nuk ke karirën tëne asë një video muzikore, dhe pse ke realizua vetëm një këngë. Daje sot me në arsye në Shiko kush luan, ose pe. Juhu! Let's go! E fort kjo, po ngrej njerë si fillim. Po ngrej e. Hajtë gëzua. Jo, ja, do ta mendojmë. Tani, e mirë është. Më mirë po flasë. Në mirë nështë të shtatë. Më mirë po rëfehem. Atërre, duke qënë që si këngëtare të atë të operat që unë këndoj autor shumë mirë fantastik, stilit dhe gjanit që unë kam zjedhur, gjithashtu dhe jazz, gjithmon problematike, kritizere, për kryimet shqiptare, për kompozitorit shqiptar, të pakten me ofertat që muan më kanë ardhur, dhe kam zjedhur që hë për hë, të mos kem këngë, deri sa të bëj unë kërkesat e mija dhe të durat, asë njëherë nuk është vonë. Kështë nuk dhe dhe të apreste. Ka quajnë? Ore do quajnë se zvonë më kaqë? Quajnë.